Protesta e datës 14/6/2024. Ne buqit e komunës e Tetovës jemi këtu sot për të shprehur pa kënaqësitë tona deri te Ministria e Bujqësisë dhe Komuna e Tetovës për pengesat të cilat i hasim gjatë ujqjes për tokat të cilat marrin ujë nga lumi i Shkumbim, pikërisht te lagja Dardania. Protesta e datës 14/6/2024 është e planifikuar me mjete bujqësore, por ne jemi këtu fizikisht shkaku i lëshimit të ujtit me 13/6/2024 nga ana e Buqëve. Ne kërkojmë nga institucionet përkatëse të zgjedhin problemin një herë e përgjithmonë, jo përkohësisht. Do të thonë ju ishin takim sot me kryetarin? Ishim takim me kryetarin, kryetari na premton ndim përkohësisht. Ndim afatgjate apo zgjedhje të problemit afatgjat nuk na garanton. A ka pasur më parë kanal për ujë? Kanali ka ekzistuar prej 100 viteve. Viteve të fundit, 15 viteve të fundit, ne çdo vit kemi probleme dhe humbje të mëdha në buqësi. Shkaku e atij kanali, të cilët na pengojnë